Me policia bëri kërkes në gjukatën e Tiranës për të lëshuar një urdhër kontroli për banesat dhe bizneset e kësaj familje. Po. Më pas u bë një kontroll i imtësishëm i resortit Golden në Shijak, po ashtu edhe i disa banesave dhe subjekteve të tjera në pronësi të dyshuarve. Pas sekuestrimit të kamerave të sigurisë të këtyre subjekteve, policia pas se nga mjeti dyshuar me të cilin lëviznin autorit, pra Benci i Bardh, u pas se katër të dyshuarit nxirrnin një trup që nuk jepte shenja jete e më pas largoheshin nga resorti pasi kishin konstatuar se ai kishte ndruar jetë, largohen nga resorti dhe dyshimet e policisë janë se ai mund të jetë groposur në një zonë rreth Shijakut, momentalisht edhe në momentet që flasim, po vijojnë kontrollet nga policia. Katër persona, katër zona për vendodhjen e trupit, se ku mund të jetë? Momentalisht nuk ka të dhëna, pasi siç e kam theksuar edhe në lidhjet e më përparshme, katër të arrestuarit nuk kanë dhënë asnjë të dhënë për policinë, madje nuk pranojnë fajsinë për pengmarrjen dhe më pas vdekjen e 49 vjeçarit. Nuk pranojnë asgjë të tillë, mbajnë përsipër vetëm përgjegjësinë për armbajtje pa leje, pasi gjatë kontrolleve policia gjeti dy armë pistolet dhe armatime të ndryshme, po ashtu është sekuestruar edhe një sasi parash, rreth 4800 euro. Përpos këtyre, policia i ka vënë përballë fakteve të pamjeve të kamerave të sigurisë, të cilat i implikojnë ata në këtë ngjarje të rëndë. Ndërkohë që përveç katër të arrestuarve, të cilët dyshohet se kanë qenë edhe personat që kanë qenë aktiv në rrëmbimin e 49 vjeçarit, në pranë nga karën Bariam Hajri, së bashku me të birin Leonardin dhe të nipin Eltonin. Ndërkohë që është arrestuar edhe një shok i Eltonit, Olsi Tarja, i cili momentalisht qëndron i ndaluar në drejtorinë e policisë së Tiranës. Po përpos këtyre katër të arrestuarve, arrestimi fundit u bë sot në mëngjes, ku arrestua Leonard Hajri. Policia ka dyshime se ka edhe persona të tjerë të implikuar në këtë ngjarje. Ndoshta nuk kanë qenë ata që kanë bërë veprime aktive, por kanë qenë ideatorët ose edhe prosicit e rëmbimit të 49 vjeçarit. Aktualisht në kërkim një prej 6 personave të cilët janë shpallur në kërkim policor si të dyshuar për ngjarjen është edhe Altin Hajri, i cili është edhe pronari i kompleksit luksoz në zonën e Shijakut, po ashtu ai njihet edhe si koka e grupit kriminal që kishte funksion në zonën e Shijakut. Duhet theksuar se ky nuk është një grup i panjohur, qoftë për policinë shqiptare, ashtu edhe për shumë polici të vendeve në Europë, si në Itali, edhe në Britaninë e Madhe, aty ku ata kanë shtrirë aktivitetin e trafikimit të drograve të forta si heroina dhe kokaina. Duhet thënë se pak kohë më përpara policia e shtetit ka sekuestruar një pasuri prej 10 milion euro familjes Hajri, duke pasur dyshime se këto para vinin nga aktiviteti i tyre kriminal. Ndërkohë shvjojnë ende kërkimet për gjetjen e trupit të 49 vjeçarit. Ky ishte edhe apeli që bëri familja e 49 vjeçarit në kontaktin që pati me kamerat e News 24. Ata apelojnë që shteti të vëjë drejtësi, pra të vërë përpara ligjit personat të cilët kryen këtë krim të rënd dhe po ashtu të gjejnë trupin. Për familjarët kjo ishte një ngjarje e pa justifikueshme, pasi 49 vjeçari rezulton një person pa precedent penal dhe nuk ishte konflikte me askën. Policia dyshon se konflikti mes familjes Hajri dhe pikërisht katër të arrestuarve, si edhe 49 vjeçarin, lidhet vetëm me faktin e aktivitetit kriminal që vllai i tij ka në Angli. Dyshohet se midis këtyre dy grupeve ka pasur shkëmbim të lëndës narkotike kokainë dhe mosdorëzimi i një sasie të konsiderueshme droge, solli që mes tyre të lind konflikt dhe në shenjë presioni ata kanë marrë peng 49 vjeçari, po fal dhunës barbare të ushtruar ndajti pikërisht e rruga që ndodhet pas meje, bëri që ai gjatë rrugës për të shkuar në kompleksin Golden ka humbur jetën gjatë rrugës për shkak të gjak derdjes. Kjo si pas të dhënave të policisë. E qartë, Doriana, faleminderit për gjitha këto informacione që na përcollën në studio.